Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, shpesh cilësohet për një qasje pro-serbe, ku jo pak më herët kritikon Kosovën e mbështet vendimet e qeverisë së Beogradit. Gjashëm ka vepruar dhe me deklaratën e fundit në të cilën komentojnë blerjen avioneve francez nga Serbia. Gjatë një intervisti, Hill tha se Serbia, pos avioneve, bleu dhe raportet me forcat aerore të NATO-s. Ajo është pyetur në mënyrë tendencioze se pas kësaj blerje Kosova mbylli strukturat paralele të Serbisë në Kosovë duke e shtyrë Serbinë mbrapa. Hill tha se askush nuk e shtyn Serbinë mbrapa, duke shtuar se nuk i tregon Serbisë si të orientohet, por shtoi se vendimet e saj përshkojnë në rrugën e duhur. Po ashtu ambasadori amerikan i vlerësoi vendimet e fundit të Serbisë si shumë të rëndësishme dhe strategjike, derisa përmendi dhe vizitat e Macron dhe Scholz. Nuk mendoj se dikush e ka shtyrë Serbinë mbrapa. Mendoj se Serbia po merr vendime strategjike të rëndësishme. Njëra prej këtyre vendimeve lidhet me blerjen e këtyre avioneve luftarak. Ajo që po bën Serbia nuk është vetëm blerja e avioneve, por blerja e marrëdhënieve me forcat aerore të NATO-s. Mendoj se kjo është shumë rëndësishme, dhe se kjo nuk do të ndryshohet nga situata në terren në Kosovë. Mendoj se të gjithë jemi në një mendje në këtë drejtim dhe dua të shohim një zgjidhje. Por mendoj se ajo që keni parë në vizitën e presidentit Macron, si dhe me vizitën e Scholz, përfaqëson një ndryshim shumë të qartë dhe do të dëshironim shumë të shihnim që kjo të vazhdojë në përputhje me dëshirat e popullit serb dhe udhëheqjes serbe, ka theksuar Hill.